Nderuar shkruajtësia e tij ambasadori Petër Zigraf, nderuar zoti ministër, të nderuar kolegë dhe pjesëmarrës. Kam kënaqësinë të jem pjesë e kësaj ceremonie durimi të automjeteve, lexuesve të pasaportave dhe të pajisjeve të komunikimit. Me këtë rast, më lejoni që në emër të policisë së shtetit t'ju falenderoj juve zoti ambasador, si dhe qeverinë e Republikës Federale të Gjermanisë për ndihmën bujare që jepni për policinë e shtetit. Nuk është hera e parë që ju na mbështesni, qoftë nëpërmjet durimit të pajisjeve, mjeteve, por edhe në forma e mënyra të ndryshme. Ne vazhdimisht i kemi vlerësuar, do t'i vlerësojmë këto ndihma, duke i konsideruar mjaft të rëndësishme për punën dhe veprimtarinë tonë. Edhe këto mjete dhe pajisje, të cilat ju dhuroni për strukturat e kufirit dhe migracionit, ne do t'i përdorim për të rritur e përmirësuar në vazhdimësi punën në mënyrë të veçantë për kontrollin dhe menaxhimin e integruar të kufirit. Evidentojmë me kënaqësi se bashkëpunimi me Policinë Federale Gjermane vlerësohet në nivel shumë të kënaqshëm. Ky bashkëpunim ka konsistuar jo vetëm për strukturat e kufirit dhe të migracionit, por edhe për mbështetjen dhe fokizimin e forcave speciale, për mbështetjen e strukturave të luftës kundër krimit, në mënyrë të veçantë ato të luftës krimit organizuar. Mjaft i rëndësishëm është bashkëpunimi dhe në drejtim të forcimit e përmirësimit të kapaciteteve tona, kryesisht në zhvillimin e trajnimeve apo dhe në shkëmbimin e eksperiencave. Në veçanti, evidentojmë se vitet e fundit, ndihma dhe mbështetja për strukturat e kufirit dhe migracionit kanë qenë të shumta e të gjithanshme. Kështu, në vitin 2016 dhe në vitin 2018, Policia Federale Gjermane dhuroi automjete. Në vitin 2019, kamera termike, dylbi, lupa zmadhuese, elektrike radiodore, si dhe sisteme për mbikëqyrjen e kufirit, të pajisura me kamera termike dhe multisensor me rreze të gjatë. Gjithashtu, po asiston shërbimet e policisë kufitare në forcimin e kapaciteteve profesionale nëpërmjet trajnimeve të ofruara nga ekspertët e saj, kryesisht për verifikimin e identitetit dhe sigurinë e dokumenteve të udhëtimit, në funksionin e qendrave të bashkëpunimit policor, mbikëqyrjen e kufirit gjelbër e të tjerë. Në muajin korrik dhe nëntor, dhjetor të vitit 2018, nëpërmjet Agjencisë për Bashkëpunimin Ndërkombëtar GIZ, Qeveria Gjermane bashkëfinancoi zhvillimin e operacionit të përbashkët Drino 2018 dhe Drino 2, të cilët u zhvilluan në Gjirokastër. Me këtë rast, dëshiroj të nënvizoj se oficeri ndërlidhjes i Policisë Federale Gjermane ka luajtur një rol të rëndësishëm në forcimin e marrëdhënieve, si dhe në sigurimin e mbështetjes logjistike që i është ofruar policisë së shtetit. Gjithashtu, ne sot konstatojmë me kënaqësi se Policia Federale Gjermane është një ndër kontribuesit më të mëdhenj të jonit Operation Flexible Operation Activity Western Balkan, Albania 2019 dhe 2020 Frontex në vitin tonë. Me këtë rast, ju siguroj se gjithçka bëhet në mbështetje të policisë do të na shërbejë për të forcuar kapacitetet tona për zbatimin e ligjit dhe gjithmonë në shërbim të komunitetit. Duke falënderuar, më lejoni të shpreh edhe një herë konsideratat dhe falënderimet për mbështetjen, ndihmën dhe financimin që ju bëni për policinë e shtetit. Ju faleminderit. Sehr geehrter Herr Minister, sehr geehrter Herr Generaldirektor Veliu, Herr Direktor. Shumë nderuar zoti ministër, shumë nderuar zoti drejtori i përgjithshëm i policisë zoti Veliu, shumë nderuar zoti drejtor Merkaj, të nderuar punonjës të policisë së shtetit dhe në mënyrë të veçantë policisë kufirit, të nderuar zonja dhe zotrin. Këto pajisje për policinë shqiptare të kufirit janë shenjë e bashkëpunimit të ngushtë gjermano-shqiptar mes policisë federale dhe policisë së kufirit në luftën kundër krimit ndërkufitar, në mënyrë të veçantë të migracionit ilegal, trafiqeve të paligjshme, para si gjithash atyre të drogës dhe të armëve. Të gjitha këto masa do të ndikojnë sigurisht në përmirësimin e kapaciteteve, por të gjitha këto iniciativa janë edhe në interesin tonë të përbashkët, duke qenë se Shqipëria ndodhet në mes të Evropës dhe ne jemi ngushtësisht të lidhur me njëri tjetrin. Automjetet e patrullimit do të jenë në lartësinë e sfidave, në rritje të shërbimeve kufitare
Flota e automjeteve modernizohet dhe automjetet e ardhura rishtas do të jenë në dispozicion të personelit policisë kufirit shtuar së fundmi me 200, pothuajse 200 punonjës. Krahas kësaj, teknologjia moderne e leximit të dokumentave, si dhe ajo e informacionit, do të aftësojnë policinë e kufirit për të identifikuar përmes teknikave moderne, modi operandi të reja të botës së krimit, si dhe për të luftuar ata më mirë. Gjermania dhe Policia Federale qëndron në krah të policisë shqiptare edhe në kohë të pandemisë së koronas. Në këtë funksion veprojnë edhe punonjësit e Policisë Federale në kuadër të misionit Frontex, ndërkaq oficeri ajo ndërlidhëse Andrea Geshke është në dispozicion si person kontakti në çdo kohë. Sfidat në periferitë e Evropës nuk po bëhen më të pakta. Ato do të mund t'i menaxhojmë vetëm së bashku në kuadër të perspektivës integrimit të Shqipërisë dhe të rajonit në Bashkimin Evropian. Bashkëpunimin policor mes Gjermanisë dhe Shqipërisë dëshirojmë ta vijojmë edhe në vitin 2021 përmes shkëmbimeve të përvojës, trajnimeve dhe aty ku është e mundur edhe përmes mbështetjes me pajisje. Unë pres me kënaqësi vijimin e bashkëpunimit të mëtejshëm në mirëbesim të plot. Ju falenderoj. Mirëdita, i nderuar ambasadori i Republikës Federale Gjermanisë, sot drejtori i Policisë së Shtetit, nderuar drejtues të pjesëtar të tjerë të Policisë së Shtetit, zonja zotëri, në një farë mënyrë është bërë rutinë kjo lloj ceremonie këtu në këtë shesh përpara drejtorisë qendrore të Policisë së Shtetit, për arsye se po bëhen disa herë radhasi që unë vetë marr pjesë në ceremonitë ngjashme kur Republika Federale Gjermanisë dhuron mjete teknik në shërbim dhe në funksion të policisë shtetit. E kjo është njëra prej tyre. Ndaj gjej rastin për ta falenderuar për zemërsisht Republikën Federale Gjermanisë, Ministrinë e Brendshme, Policinë Federale Gjermane dhe Ambasadën Gjermane në Tiranë për këtë kontribut të vazhdueshëm i cili provon edhe i herë tjetër se marrëdhëniet midis dy vendeve janë në nivel të shkëlqyer dhe se perspektiva e tyre është po ashtu mjaft pozitive. Po bëhen rreth 90 automjete që janë dhuruar në vetëm në këto dy vitet e fundit për policinë e shtetit, kryesisht ato kufitare dhe polici dhe forcat operacionale të saj, gjë që tregon që policia gjermane i ka identifikuar mirë nevojat tona dhe ka gjetur mënyrën më të mirë për të kontribuar në rritjen e kapaciteteve të policisë së shtetit në aspektin teknik të saj, ashtu si kundër nuk ka munguar bashkëpunimi edhe në drejtim të rritjes nivelit profesional të punonjësve të policisë shtetit. Përgjithsisht mjetet që pranohen sot i dedikohen policisë kufitare, polici e cila po njeh fuqizim të mëtejshëm gjatë kësaj periudhe për të cilën ne po diskutojmë tani. Së fundin, qeveria shqiptare ka arritur të miratojë një shtesë të ndjeshme në numrin e policisë shtetit, prej cilës rreth 200 ose gati 40% e saj ka shkuar në funksion të policisë kufitare, duke qenë të ndërgjeshëm se forcimi i kapaciteteve për kontrollin dhe menaxhimin e kufirit është një kontribut i rëndësishëm për forcimin e sigurisë së vendit, por është edhe një kontribut po ashtu i rëndësishëm për përpjekjen tonë për integrimin evropian, duke ditur se flukset migratore janë një sfidë e madhe për Shqipërinë, por edhe për Bashkimin Evropian. Dhe në kuadër të përpjekjes tonë për antarësim në këtë bashkim, ne duhet dhe po i koordinojmë më së miri përpjekjet për të kontrolluar dhe menaxhuar këto flukse migratore dhe për të mundësuar që përmes kontrollit të parandalohet sidomos risku i shtuar për sigurinë që lidhet me këtë fluks. Dihet që flukset migratore po njohin prej kohësh rritje të vazhdueshme edhe në vitin 2020. Flukset migratore që kalojnë përmes Shqipërisë dhe synojnë të vijojnë drejt vendeve europiane janë rritur me një rritje të ndjeshme, por në mënyrë të ndjeshme është rritur dhe bashkëpunimi dhe përpjekja jonë për ta kontrolluar më mirë kufirin, falë edhe faktit që tashmë ne nuk e kontrollojmë vetëm kufirin tonë, po e kontrollojmë në bashkëpunim me Frontex. Dihet që Frontex po zbaton një operacion, po paralizon një operacion për kontrollin e kufirit të Shqipërisë për të parën herë në një vend jashtë Bashkimit Evropian. Ky operacion ka sjell rezultate mjaft pozitive sa i përket kontrollit dhe parandalimit të riskut që lidhet me fluksit e shtura të migrantëve. Mbetet detyrë për policinë kufitare që të vijojë angazhimin e saj serioz për të rritur nivelin e kontrollit dhe të menaxhimit të vijës tonë kufitare
për të frenuar migracion në paligjshëm dhe sidomos për të penguar çdo mundësi infiltrimi të rrezikut terrorist dhe ekstremist që i bashkangjitet nga një herë fluksëve migratore. Ne do të vazhdojmë më tej angazhimin për modernizimin e policisë ndërsi dhe policisë kufitare në veçanti. Jemi të ndërgjeshëm që ende ka hapësirë dhe nevojë për të bërë më shumë për rritje numerike të policisë shtetit ndërsi, rritje numerike të policisë kufitare në veçanti për të çuar numrat në nivelet e krahasueshme me vendet fqinje dhe ato të bashkimit evropian, por parazgjithësisht ka nevojë për rritjen e nivelit profesional të punonjësve të policisë shtetit dhe sidomos të punonjësve të policisë kufitare. Duhet ta konsiderojmë me fat mundësinë që kemi për të bashkëpunuar me policinë federale gjermane, e cila është një ndër partnerët kryesor të policisë shtetit shqiptar. Gjejmë hapësirë me këtë rast të falenderoj edhe angazhimin e oficerëve ndërlidhës të policisë federale gjermane në Shqipëri, të zotit Ralf Kryger, të zonjës Geshke, dhe po ashtu gjejmë mundësinë të i përcjellë dhe përshëndetjet presidentit të policisë federale gjermane, zotit Roman, Dr. Roman, i cili ka qenë vazhdimisht një ndër zërat e fuqishëm në mbështetje të këtij bashkëpunimi, i cili po rritet për ditë më shumë, dhe me këtë rast dua edhe ta garantoj ambasadorin se përpjekjet tona do vazhdojnë të intensifikohen për të rritur bashkëpunimin dy palësh. Edhe para pak ditësh patëm një ministerial të rëndësishëm që u zhvillua nën kryesimin e presidencës gjermane në para ministerialit të ministrëve të brendshëm, ku diskutuan pikërisht çështjet që të kanë bënë me përmirësimin e kontrollit të flukseve migratore, dhe t'ju garantoj edhe herë që ne do të jemi për herë të gatshëm, të motivuar për të bërë më të mirën që kufitë e Shqipërisë të mbeten të sigurt nga rreziqet që lidhen me flukset migratore dhe me krimin ndërkufitar, po ashtu përmes këtij kontributi ne ndikojmë që edhe siguria e vendeve të Bashkimit Evropian të përmirësohet përmes rolit të shtuar të Shqipërisë, duke penguar migracionin e paligjshëm, duke penguar dhe luftuar krimin ndërkufitar, trafikimin e armëve, trafikimin e qenie njerëzore, dhe duke synuar që vendi, rajoni të bëhet përherë dhe më i sigurt për qytetarët dhe më i pakalueshëm për krimin. Faleminderit dhe punë të mbarë të gjithëve. Thank you. Awesome.